Vad är du uppdrag? Det går syren, kolla! Ja, för den där syren, Heidel, på sak. Heidel, på sak. Heidel, på sak. Heidel, ni. Blir Kurse burrën kalën qëtë vend, ka vdekë, unë e do të dy smilë, në bo kurbanit smive. Ata smilë një këshurë. Për nëzirë, s'kom, pa qarën dhe të ujë nëzirë. E një këshurë gjanë, me pritë një pikuj, e me shitë një kinë që e me hangër bukë. Jeta e fështirë të fshatë. E, po që ashtu është. Ashtu është. S'kom matë mirë su në bëjë. Prej 200 shtëpive e Kosur ka met 22 shtëpi, s'ka ma shumë. Dhe fshatrat e Velesit të banuar me popullatë shqiptare është edhe fshati Kozhillari, i cili ka një të kaluar me përplet vojti, të cilat mjerisht edhe sot e kësaj dite janë breng e banorëve të fshatit në fjalë. Të lënë pasdore dhe anash kujdesit të shoqërisë si në të kaluarën e besa dhe tash, katundarët e këti fshati akoma hjekin të zi të ullirit për të mbjetuar këtë kohë të pakohë. Ka diku mbi 50 shtëpi, të cilat janë tepër të ruinuara, nga se asnjëherë pronarëve nuk i u dha leja për t'i ndërtuar. Thënë thjesht, jeta në këtë fshat është tepër e rëndë, dhe banorët e tij merren me blegtori dhe bujqësi, nga e cila edhe jetojnë, nga se e kanë të vetme në ekzistencë, në përjashtime të vogla, ku një numër i konsiderueshëm ndodhen në botën e jashtme. Për vizitorin e rastit, fshati Kozhillari paraqet një befasi, e cila në vetë ngërthen një bindje të çuditshme dhe përplot dilema se si mund të jetohet edhe në kushtet e për të vështira. Qyteti më i afërt është Velesi, dhe për të komunikuar me të duhet udhëtuar me taksi apo këmb, nga se stacion të autobuseve nuk ka dhe as që ka pasur. Rrugët e fshatit janë të pasfaltuara, infrastruktura as që ekziston, ujësirësi po ashtu, dhe i vetmi burim i ujit janë bunaret të cilat verës ngelin pa uj, kështu që i vetmi burim ungel lumi i vardarit, i cilë është te për indotur nga mbeturinat të cilat i hudhin fabrikat për rreth.
Me gjithatë, me dekadat të tëra në fshatin Kozhillari u jetua dhe aty u thërën plane për të kaluarën dhe për të tashmen. Një maksim popullore thot, jeta është gjithë shvare. Duke u falendëruar bujqësis dhe blektoris, popullata e këti fshati bëhet disi i dare dhe i arrin që të mbijetoj. Se s'kemi drunë, hajde, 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 hajde. Ku da bëjmë nesë, unë jam qëpë, s'mundi mu. Se va s'jo. Dhe se mashu, mi da gjojmë mashe nesë. Paca vështi, duket se këtu bëni jetë mjaftë të randë, këtu në fshatë. Keni pas ma pa shtala, keni pas u a kanë rënu, u a kanë prish shtala. Pse? Po ku me ditë puna dërra? Pa se ditë puna shtetit. Zotit ditë. Ku me ditë, erdhen, se dinim hiqë. Shtetit pa Erdhe rrava me bëdëzherin, i rrëzuhën, shkuhën, bënë qipin. Këtë i rrëzhen, këtë se ma dikundi ma pak, më ma shumë i rrëzuhën. E nusë unë i mbanja, tjerit ka pak një qosho shtyjnjë në nështë. Keni pasatë dhenë ma parë, keni shitën dhenë? Po patëm i shitën dhenë se bepi... Poshtë të dhoshtë? Pas vatanë së një rrëzuhën. Po të ashtë si e bëni të ashtë? Po të ashtë e bëjmë pak penzinë, kemi pak punoj ma lakë. Qëtar ashtë i apën pak? Pak punojmë, që të më qikë një vitë, ka një dytë. Rujmë ka një dytë dhe u të shikë. A e një anku për shumë që a kanë prish shtalat e, jo? A shka ku kime? Jo, ku dhe shkojmë? Nuk kanë artë i Amerikë, dhe i prish shtalat në këtu. Shkollë shkemi, asa jasë ujë. Sa banori ka fshati këtu? Pa ka një 40 shpi, kanë qonë në qeshtu, jonë në gjindë në këtu. Një 20 të shkimi, kanë qonë shumë, ma kanë shkutë. Me qëka merën edhe atje përshmatë e për? Me qëka merën atje për banor të fshatit? Po, qështu ka pak larojnë, punojnë, kanë ka pak hajvan lopë, kanë kush pese, kush rrijete, qështu mëndojmë që me to.
Tu că ne punoi și cili cu ce ca, ia te pune. Tu în fșat, a cine ambulanță, a cine nu ca școală, nu ca... Tu, școală ca, în ce-i nu mi-a... Ce-i nu mi-a, n-a ca, le-a ca, n-a ca, n-a ca, n-a ca, n-a ca, Bulante, shkojm veles, shkojm graf, shkojm. Po këtu në këtë shtëpi si jeton, ke shtëpi mjaft e vjetër, mjaft është amortizuar. Po rrojt pa rrojt asit rrohesh rrohet. Rrohesh edhe më mirë, rrohet edhe tek këtu. Dhe në hungri uku. Edhe do të dëmë hanë edhe ta bësim si këtu. Mirë duan. Krejt ta tordan, luta kanë qonën, krejt. Tala, si vetë që kam betën, që rinjë një sani aty. Ashtu. Tu ke shpi edhe tu e shtyti në kretë. Nga tu ishim buka të njënë të të.
Unë quëm Bajram Sezalare, prej fshatit Koqëllar, komuna Titove Lesit. Jam 33 vjeqar, pa punësi shtetit shkem, ashtu, merime me blektori, me tokë, me gjanë, kem disa krenë ljopë, dele 220 krenë, tash kanë fillu një pjellin, një 100 dele kemi, ka 200 i kanë barë një 35 copë, tëri më tash. A ka kushte për blektori këto? Kushte fështira, s'ka ashtu kushte. S'ka vjetë embargo i qingjave që ke ndalën të smundje, sidomos si vjetë në qofë se lëshohet diçka, mendojmë që do të bëndë ma mirë, vetëm fështirë, koha e fështirë ka ardhë. A paguhet me u marrë me blektorisët? Vetëm një, si me thonë, si në rogë shtetit me qenë pak diçka delë, familjen sa me mbajtë fëmijë. Ashtu, ti rregullosh ato para që i merë i jep, edhe... Fshati e këtu mjaft i pandërtumës, fshati mjaft është i rujnumë me një fjalli vjetër. Fshati, si që shini ju, është ashtu edhe pak prej shtetit mas këto që i kanë mbetun të rëdzu me kështu, me buldozher, para disa viteve i kanë rëdzu, e mundësia tash mundësh, ti rregullosh prapë si duhet këto shtallat që ka duhet. Kanë qenë si kanë qenë. Ashtu si kemi mujtë i kemi nërejtë, vetëm jashtë mos tjesin. Para disa vjetë ashtu e banë erdhën e rëdzunë. Ujrat e ndotur që i lëshojnë ato mbetorinat, helmohen delet gjatë verës. Dhe pastaj kemi probleme me pyltarinë. Delet jemi blokun të anon me kulotjen, nuk në lanë në përpisha këto breda, si e thonë. Vitin e kalumë, se me kanë knaqën me qmimin. Ska pas këto vet shteti embargo në boni, jo smuj bërculoza, smundje s'kishin delet. Masene me shqitjen e tamlit vjen një privatnik, e pagun 35 dinar, kur se shteti nuk interesohet. Për arsye, pa tjetër jemi detyruar, nuk kemi mundësi të qojmë qytet në plasman mat nalë. Mënë më marë njerë që me këta me pasën qmim s'kena asë t'ingja, asë të umlit, asë leshës, asë i s'kena. Me pasën shmimin e me shkuë, me fishën kje. Mu njeri me ka përshimit, mërë në mua, ma mërë këta shmimit. Sa ko mërën e me këta profesor? Për na, si vëzhdi e mërën. Para 30 vjetë. A keni problem me furnizimin e ushqimit me gjëra tjera? Pe kena ka herë probleme, si s'kena. Ka pak i kena shqitin, ka vajt, ka pas mëjt. Qashtu privatin, se ndrysh si mërshin. Kërkush nuk vi kemi marrën kajtë për njëherë. Asi njerë heqë, qështu i kena shqitin kajtë, njerë ishtë qonëri, kajtë patungin qështu i kena shqitin ka pak. Ka 5, 6, 10, 20, kundër që shmirëshin. A keni ndim për shtetit për shumë? Heqë kur gjonë s'kena ndim për shtetit. Këtë ashtë i heqë kur gjonë s'kena. Heqë për vetë vetës. E për shtetit një në s'kena kur gjonë. Sa e me pasën, një me pishtete, me pasën, jo si i kom 150 copa, për t'i bëja 300-500 kom mundë si një majtë, nëma. S'kena njëme, nuk përshkon asë kinë, gjesë qumë që shkon asë. Asë leshi nuk shkon një, një kutit cigari, një kjo lesher. Sa të donë? Ku që ndronë problemi? Problemi, të gjitha problemi, të me shku kinë, me shku leshi, e tomli me shku e. Qa e problemi, maj madhe. Kënë qef me i kom përpunësu e, mes me kondave që to me vend me shku e. Mi këqyren që të atë, s'ka kush me jesi, ku do të punoj, ku në s'ka, i që një vunë të punoj. Mi një rogë teme me 400 miliard të dëbëjsh, 150 marta. Së më shmërnuë? Që e dhe puna? A tërës mi jeske,
ushtrije në ardhën dhe s'kanë punë. S'kanë qare për qdo me kumushtë. Unë qëmë Ibrahim Sëllari, jam për fshatit Këqëllar, kom 25 vjetë. Jam i papunësumë, mirë me blektori, ka pak bujësi, jeshtë të punim. Këtu jetë në fshatë se shine dhe vetër të shtirë, mjaftë të shtirë është. Së të mos për në verinin. Nuk do të thotë që ti ikin krejtë, apër që të të mundë bëhet mirë edhe këtu, ama... Me kushtë. Me kushtë është pak si shtirë. Rinia s'ka ku të një dhe të mramje këtu. S'kemi kur në falë lokalit, qilet. Jeta të mentalisht shumë e dëpë, për shtynjët i qysh. I papunësum. Mirë me bujësi. Bujësia nuk shkën fort. Kam kemë embargo, në të në probleme. Rinia këtu se shini më përsa kaka në për papunësum. Në pas mund nuk në shene këto, me siguri. Më shkollu e s'ki, ku të shkojsh të më shkollu. Me shku në Velez, Maqedonisht, të vështirë, t'ja njësëshe. Pa njoftë të kërkon, pa... Po, më si jemë këto, po dohet me shty. Dyqysh, të punuë me blektëri, me... Bujësime, qysh të mujë. Me dhe të jetohet. Po jetohet. Mire me blektori se s'kemi që të zgjede për që tërpornim. Me që ta pornim, shkollën të në shkollu mirë. Këmë të në 4 të në klasë kemi. Këtë me shkollën në Veles, ma që të njësë me këshu. Së në këvena në guhëm, për më së të njështë. O shqipë s'kemi ku. Dhe qaqë. Me qëka me rënë një personalishtë? Me blektori. Baba i më marrë me bujqësi na të rritë. Në këtë fshatë. Mundësi s'kena pas nga shteti të punësojmë e diku në punë shtetit. Pra ndaj, pa tjetër, kena duftën me marë zanatën e babës. Të mirëm me bujqësi. Qëka bëhet ma te për bujqësis? Për bujqësis, gruni bëhet, bëstan me bëstan mirëm, ma shumë. Po, këto vitet e funit, qmimet janë konë shumë të ulta. Që s'ke pas e sapë me punuë, pra ndaj puna o qaja për me jetu u dufke dikon me humbje me punuë, për me egzistuë. Edhe frati shumë i dëmtut, ka qënën edhe ma shumë i dëmtut. Këtë kohën e fundit para 2 vite me thonën, kanë njës ka pak me regullu, po dikush ka mujt me regullu, po s'ka pas nuk e kanë lejuë. Ka njës dishka me regullu, e kanë rëcuë. E... Qëta është i kanë filluë, po... Bleje s'kena lypë kërkonë se nuk japën. Po kena tërtuë që është në rezikëtorë. Si që shifëmi vetë, edhe e kemi këtu afëri, e kemi gjamin, e cila ka egzistuar, por dikur ka egzistuar para 200 vetëve me... Por tash nuk ekziston. Kanë munduar fshati, me iniciativën e fshatit, a ndërtuar diherë, por shteti e ka rënuar. I kemi edhe 3-4 te që këtu në fshat ekzistojnë, edhe ato janë të ndërtuar me iniciativën e bektashinve të cilët ekzistojnë. Por ne aq këtu në fshatin Kuqëllar, nuk ka aqë iniciativë të madhe, por këtë e di për interesim të madhë për me ndërtu fshatin, përveç se banorët e këti fshatit të cilët kanë bo iniciativë me ndërtuar të gjamin.
është mund t'jarrin mushë. Verës shërën nuk po hiqë, ta është për hajvan ka apu se loku i. Qështë urme? Qështë në vjetë për këmë parë, qështë në vjetë këmë marë qëtë ka tu? Po dhe qështë urme? Qështë me jo, qështë urme? Po me uqe, me bunare, me gazetë, këmë vërnu këtu. Qështë ka tu në këmë marë dhe qëtu më këmë vetë. Që 20 vjetë burim ka vdekë, këmë jetu e me 2 djemë, 10 vjetë njëni më kalën, ma të vogli. Që është të më gazetë për në? Po, shë që është mija jenë mirë, shnofshjen. Ata është unë më 63 vjetë, të po është përshkaj për pjetë. 16 vjetë i ke poskër? Po, kur ko marë 16 vjetë. 16 vjetë i ke poskër? Po, pe 16 vjetë dhe 63 që të duku më rënu. Kurse burrim ka lënë qëtë vend, ka vdekë, unë do të 2.000 e mbo kurbanit fëmijëve. Ata thmi një këqyrë. Po në zisë kom, pa qarëm dhe tujtë në zirë. E mi këqyrë gjanë, me pritë një pikuj, e me shqit një kinë që e me hangër bukë. Jeta i fështirë të fëshatë? E, po që ashtu është. Ashtu është. Ka banëm e prënëm rrimen, mirë po një jo njëma që në ka dhonë dikush neve, veç këna paguë dhe sa bënë vakia sa s'ka kushtuve. Shtrejtë? Po. A pak banërje në konë, si dihet në kretë më Macedoninë, une menoj që s'ka fshatë që s'ka pas njëma për strujna s'ka në pas. Po tash, zëtë një të finë, me qëka merët populata e fshatit? Populata me bëqësi ma shumëti, me blektori kanë. Disa ditë edhe me bëqësia është
mirë e zhvillume, ka ujë këtu, ujtët të ka bënë, du me thonë bereqet sa mirë. Ujë sjelëca s'kem këtu, si që la shpi ka bunar, edhe prej bunarave pi mujtë. Nuk janë që me thonën të paqë sëtërë që shduhet, ama s'kem se që ka vojmë, qëtër kun s'kem ujë. Mundësi nuk kem në ta marmi ujë sjelëqin, pak shpijem, a i kushta shumë, njëhëm e dim që nuk kem prej kërkuj. Telefonin e këna marën telefonin, prej urës atje ku kini arë, këna bërë kanalin, vete këna qëllin me kontributin e tonë, këna prunë dhe këna venu. Telefona kanë ofër 10 shpi që ashtu, disa s'kanë hala, s'kanë mundësi ta marën. Tash ju jeni ndër të parët që keni ndërtu dy shtëpi. A kishit problem? Jo, s'kena pasën. Marr lejen e kështu me. Jo, kur farë pengese s'kena pasën. Dhe me thonën, 5 herë kë fluorizm, kë demokracia, që nisi pak mu ndi, që pëngjallohet. Një frimë ma e lirë. Një frimë ma e lirë, nuk kena kur farë pengese. Po edhe na marëm ashtu një frimë ma të lirë. Edhe muj mi ju faleminderunën, dhe me thonën, jem të shkunën gjdo ditë e për para, Ma lirë. Se para ne nuk po kanë mundësi për mu ndrejtunën të disa sene. Në gjamine këna njësë me ndrejtunën edhe dy herë në kanë rënunën. E ta është një herë për një herë mirë jenë. Po i shala jem të shku edhe ka e mira gjithë. Si e to të këto në fshatë? Po e fështira për me jetunën që që është unë. Për vetë jem të shinë në punën e shtetit punëve në si përmorjet bujësijës në Bardar Gras që 37 vjetë i kam 4 djelë. Nuk qenë e mujtën për me punësu në një, edhe pa qare e murën kryt në dorë dhe murën mërgimin me shkurën me punën në për shtetet jashme, kërse më gjinën të ashtet e tre në Itali. E, menimin e ty në jenë reqen të, pra e ka menimin në jenë reqen edhe nja dy, se 4 djelë shdo qëli mora me pasën ka nja. Me gjithatë, me dekadat të tëra në fshatin Kozhillari u jetua, dhe aty u thërën plane për të kaluarën dhe për të tashmen. Një maksim popullore thot, jeta është gjithë shvarë.